Po shumë shkurtësht në fund, në fakt është diçka që menduan se eram të gjithë dakord, të gjitha palët, edhe ministra kur e tha edhe ne kur e tham, eram dakord që buxheti, dhe do ta diskutojmë dhe më vonë, është I pakët për arsimin. Dhe duat ju t'i them ministres që I bëjnë një thirrje. Ne kemi kërkuar shpesh edhe gjatë kohës së pandemisë që buxheti të rialokohej, që do të thotë fondet mos shkonin për inceneratorët, mos shkonin për oligarkët, por shkonin për qytetarët, por shkonin për arsimin. Kështu që ju bëj thirrje juve që në mbledhjet e qeverisë, nëse Rama gjithmonë ju dëgjon, të bëni thirrje që të rrisni buxhetin e arsimit dhe atë që ju thoni që bën konferenca donatorës është shumë mirë, por ju duhet kishit fondet tuaja për të përgjigjur pandemisë, duhet kishit më shumë para, duhet kishit arritur objektivin që kishit thënë vetë 4%, kështu që të paktën këtu dakordohemi dhe ju duhet bëni edhe pjesën tuaj nëse ju dëgjojnë. E dyta, kur jam dakord është se ministria, po them pikat që jam dakord, ministria e shëndetësisë është ajo që ju imponoi mësimin me dy turne dhe pastaj mësimin me një turne brenda një kohe prej 3 ditësh. Thënë ndryshe nuk ishte ndryshuar asgjë, se për 3 ditë nuk ndryshon asgjë, as në numra, as në gjë. Edhe një herë ishte për 5 ditë. Ishte për 5 ditë. Okej, okay, ishte për 5 ditë. Dhe të gjithë gjata para. Ju lutem zonja ministër, çështje matematike, këta e kanë kryetarin matematik. Nuk është çështje matematike ditët në fakt, por nëse varet. Tani mund ta mbaroj. Ministria e Shëndetësisë dhe Komuniteti I Ekspertëve tregoi edhe një herë si gjatë fushatës elektorale që I mbyllte kufit vetëm për fushatë, që I merr vendimet se si shërben më shumë PR-it dhe politikës partisë dhe jo se si shërben shëndetësisë. Dhe e fundit kur I referohem pyetjeve të mia nuk I ktheve përgjigjen pjesë mirë, por nuk ka problem. Kur I referohem kontrollit të lartë të shtetit, besoj ju duhet ta dini që nuk është institucion që kontrollohet nga opozita dhe ata I dinë ligjet dhe rregullat shumë mirë dhe nuk besoj se ka keq kuptime në mënyrën se si I bëjnë raportet për punësimet tuaja. Dhe e fundit ju lutem, sot bëm 5 orë. Ju falenderoj edhe për kohën, edhe faktet që çuat zëvendës ministren në mbledhjen e qeverisë, na dhatë më kuptimin për gjithë kohën që qëndruat vetë këtu, por kërkoj, siç e thanë kolegët, që sa më shpejt të vini për vitin e ri akademik. E di është e vështirë, po dhe më thjesht